Përshëndetje dhe mirë se vini të shihni video mbledhja dhe zbritja e shprehjeve racionale, e shprehjeve me thyesa. Veprimet që bëhen janë gjetja e mbrojtjes së përbashkët, më të vogël të përbashkët, me një nga mënyrat, duke gjetur shumë fishë më të vogël të përbashkët e mbrojtësave, duke shumëzuar e mbrojtësat, duke faktorizuar e mbrojtësat kur është e mundshme, dhe gjetur një produkt unik, të veçantë. Hapi dytë, pjestojmë mbrojtjet e përbashkët me çdo mbrojtës të veçantë dhe hersin shumëzojmë numrusin thyrsës. Hapi i tretë, thjeshto duke zgjeruar numrusit dhe kombino mbledh termat e ngjashëm. Hapi i katërt, përcakto kufizimet. Kujdes, në mbledhjen dhe zbritjen e shprehjeve racionale nuk kërkohet zgjidhje për të panjohurën. Kërkesa e ushtrimit zakonisht është thjeshtoni dhe tregoni çdo kufizim të variablave, të ndryshorave. Marrim disa shembuj. Thjeshto 3 përmi 8x nga 3 plus 1 përmi 4x minus 5 përmi 6x në dhe 3. Hapi parë gjejmë mbrojtjen e përbashkët. Dhe mbrojtja e përbashkët në këtë rast është 24x në dhe 3. Një mënyrë për të gjetur mbrojtjen e përbashkët është gjetja shumë fishave të 8-ës, 4-ës dhe 6-ës. Gjejmë duke shumëzuar me 2, me 3, me 4, e kështu me radhë, se cilin. Dhe shohim që shumë fishi më i vogël përbashkët për të 3 numra është 24. Pastaj për ndryshoren marrim fuqin me eksponent më të lartë që është 3. Pra mbrojtja e përbashkët është 24 që shumëzon x në fuqi të 3. Vendosim mbrojtjen e përbashkët këtu dhe pjestojmë tani 24x të të 3, pjestim për 8x në katror, 3x që shumëzon 3, plus 1 që shumëzon 6x në katror, sepse 24x në të 3 pjestuar për 4x del 6x në 4 dhe minus 20, 24x në 3 minus 6x në të 3 del 4 her 5 minus 20 këtu. Pastaj kombinojmë termat, shumëzojmë në fillim 9x plus 6x 4 minus 20 dhe mbrojtja e përbashkët këtu. Kemi parasysh këtu, kur pjestojmë fuqit me bazë të njëjtë, zbresim eksponentët. Për shembull, 24 që shumëzon x në fuqi të 3, pjestim për 4 që shumëzon, pjestim për 4x. X në të 3 minus x në të parë, pra zbriten eksponentët, 3 minus 1, 2, dhe kjo del x në të 2. 24 pjestohet me 4, 6. Hapi tjetër është pastaj është përcaktimi i vlerave që bëjnë mbrojtjen 0. 24x në 3 bashkë me 0, pra x-i duhet të jetë ndryshëm. Nëse x-i është 0, atëherë mbrojtja bëhet 0 dhe pjestimi me 0 është i pa përcaktuar. Shembulli i dytë, thjeshto dhe përcakto kufizimet. Mbrojtja e përbashkët këtu është gjendet duke shumëzuar të dy mbrojtësat, kur nuk ka faktor të përbashkët, shumëzojmë të dy, dhe vendosim mbrojtjen e përbashkët, pastaj pjestojmë mbrojtjen e përbashkët me se cilin mbrojtës dhe e shumëzojmë me numrusin. Pra kemi këtu 3x që shumëzon x minus 3, mbrojtja e përbashkët që pjeston këte dhe shumëzon 4, plus 4 që shumëzon 2x plus 1. Bëjmë veprimet 3x në 4, minus 9x, plus 8x, 4 shumëzon 2x dhe 1, plus 8x, plus 4, vendosim përsëri mbrojtjen e përbashkët, mbledhin termat e ngjashëm këtu, 3x në 4, minus 9x, plus 8x, minus x, plus 4, vendosim përsëri mbrojtjen e përbashkët. Kufizimet janë 2x plus 1 bazë me 0, 2x bazë me minus 1, x-i, bazë me minus 1 të dytat, x-i duhet jetë i ndryshëm nga minus 1 të dytat, dhe x minus 3 bazë me 0, x-i 3, x-i duhet jetë i ndryshëm nga 3-shi. Marim në shambull tjetër, një shambull tjetër, thjeshto dhe përcakto kufizimet, shohim mbrojtjen e kësaj thyese, kjo mund të faktorizohet, dhe na duan dy numra që po të shumëzon të japim minus 4 dhe po të mblidhen të japim plus 3. Dhe këto dy numra janë 4 dhe 1. Pra shkruajmë mbrojtjen kësaj thyese tani në formë të faktorizuar dhe kemi dhe gjejmë dhe mbrojtjen e përbashkët që është në këtë rast x plus 4 që shumëzon x minus 1 që shumëzon x plus 1.
Në të njëjtën kohë shkruajmë edhe emrusin e thyrsës së parë si një si faktor. E faktorizojmë këtë. Dhe kjo faktorizohet si x minus 1 që shumëzon x plus 1. Dhe vendosim këtu x minus 1 që shumëzon x plus 1. Pra kjo është faktorizuar edhe është shkruar këtu. Edhe kjo ky emrus është faktorizuar, është shkruar në këtë formë. Shkruajmë emrusin përbashkët tani dhe pjesojmë emrusin përbashkët me çdo emrus të thysave, shumëzojmë me numrusin, pra kemi 2x që shumëzon x plus 4, minus x plus 2 që shumëzon x plus 1, bëjmë veprimet këtu, kemi 2x² plus 8x, minus x² plus x plus 2x plus 2, këto x i shumëzon edhe x-in e parë, edhe 1-shin, dhe kjo ka të bëjmë e shumëzim në binomeve. Unë kam bërë një video tjetër për këte. Dhe arrim në këtë stad këtu, tani bëjmë kombinimin e termave të ngjashëm, pra 2x² minus x² x² plus 8x minus x minus 2x plus 5x minus 2 dhe emrusi përbashkët është po ai. Kufizimet janë x-i duhet të jetë ndryshëm nga minus 4, x-i i ndryshëm nga plus 1 dhe x-i i ndryshëm nga minus 1. Shembulli fundit, thjeshto dhe përcakto kufizimet, shikojmë të dy emrusat, i faktorizojmë, na duhen dy numra që po të shumëzohen të japin 18, po të mblidhen të japin minus 9, dhe këta janë minus 6 dhe minus 3, dhe këtu kemi dy numra që po të shumëzohen të japin 24, dhe po të mblidhen të japin minus 10, janë minus 6, minus 4. Pra, emrusat fillestar shkruhen në formë të faktorizuar, dhe gjejmë emrusin përbashkët tani që është x minus 6 që shumëzohen x minus 4, dhe x minus 3, x minus 6 a ishte përfaqësuar këtu. Ky është emrusi përbashkët, pjestojmë emrusin përbashkët me se cilin emrus thyse dhe shumëzojmë me numrusin, dhe kemi x që shumëzon x minus 4, minus x minus 2 që shumëzon x minus 3. X që shumëzon x në 4, minus 4x, minus x në 4, minus 3x, minus 2x, plus 6. Dhe emrusi përbashkët është po ai. Tani bëjmë thjeshtimet, x në 4 minus x në 4 thjeshton, minus 4x plus 3x plus 2x është x, minus 6 përmbi emrusin përbashkët. Tani x minus 6 dhe x minus 6 thjeshtohen dhe përndëmish kemi 1 përmbi x minus 4 që shumëzon x minus 3. Faleminderit që shikuat videon dhe në qoftë se ju ka pëlqyer, subscribe.